Sa po është njoftuar me aksidentin tragjik që u mori jetën tre antarëve të së njëjtës familje, infermierja e Velipojës ka shkuar më një herë në vendngjarje, edhe pse një mjeke, Vjollca Pacaj, nuk mund të harrojë tronditjen as senate. Megjithatë, ajo ishte aty për të dhënë ndihmën e shpejtë. Në momentin që kam shkuar me Nol makinën, kam pas shoqen. Aja të bërtit, ku janë fëmijët, kam hap urgjencën, i kam bën një adrenalin, se s'disha ç'a më i bë, në atë moment si ishte e lamë në gjak. Momentin që kam marrë më kthy, kam pa të tre fëmijë, dy vajzat kanë kënë njëra mes tjetrës përmes, në tokë. E vetme kjo nuk kam mjaftuar, ndaj ka nisur të kërkoj edhe ndihmën e banorëve të zonës. Kam bërtit me të madhe, ama në hajtim një moni me marrë fëmijët. Kar një djallë, edhe më ka një mu ka marrë vajzen. Momentin që kam kap vajzen e kam pa që nuk ishte mirë, i kam vu qaforen qaf, edhe e kena vu në ambulancë. Kena vu dy vajzat në ambulancë, në barrelën njërën me tjetërës, kurse djallin e vogël e kam marrë, djalli vogël, kur e kam marrë në dorë, djalli vogël ka keni marru. Edhe vajzat që ashtë sa të vdeku në din, pa mërësi së munon doktorat. Më pas, ambulanca mbriti aty dhe antarët e familjes Preka u transportuan në spital. Ambulanca ka ardhë gati për jërë me mua. Kena shku në të rësh. Kur kena shku në të rësh, në ka ardhë ambulanca Shkodrës, e kena vun vajzën që menoshim këtë, menoshim se ashtë ma mirë se tjetra në oksigen. Qyse i kam po adrenalinën qoqes, mundi ka ka një vdeku në makinë. Sakrifica e mjekve për të ardhur në ndihmë qytetarëve në raste të tilla është e madhe, sidomos kur kushtet ku punojnë nuk janë ato të duhurat. Na si Velipoj e kena ambulancën e lodhën, s'kena oksigjen, absolutisht. Velipoja është një zonë e madhe dhe mbulohet me shërbimin e vetëm një ambulance, e cila është në gjendje të amortizuar. Në këto kushte, infermierja Pacaj ka një lutje për institucionet përgjegjëse. Unë bajthirrje, ne me gjithë stafit, ne me gjithë Velipojës, të lutem gjithve kryeministrit, ministrit qnetësisë, ama një ambulancë, sepse Velipoja është shumë e madhe.